Kjo është ndër të parat atelie të ndërtuara për punime artistike që në vitet 1958, e cila i përkiste skulptorit të ndjerë Thanas Papa, e teksa sot për të kujdeset i biri i cili edhe ka trashëguar pasionin e teatrit. Studio përmban një fond të pafundëm të punimeve të artistit i cili jetën ja dedikoi skulptorës. E veçanta është që kjo studio e parë në Shqipëri e ndërtuar për këtë qëllim. Domethënë është një godinë që është paracaktuar nga shteti shqiptari vitit 1958 për të ndërtuar si atelier pune skulpture. I biri Thanasit Besarti është kujdesur që emri babait të tij të jetësohet dhe historinë e tij ta njohin të gjithë, duke e kthyer kështu atelier në një muze, i cili çdo ditë më shumë po vizitohet nga turistë, të cilët janë kurioztar të zbulojnë një copës të historisë së atyre viteve. Turistët janë shumë të habitur. Unë i tregoj historinë e Thanasit, historinë e periudhës ku ai ka punuar, ka zhvilluar aktivitetin, që është një pjesë e historisë së artit shqiptar. Galeria e kompozimeve të skulptorit është e pafundme, por ai e nisi dhe e mbylli karrierën e tij artistike me figurën e heroit ton kombëtar, Skënderbeut. Në rreth 26 kompozime të figurës së Skënderbeut, që janë buste, janë shtatore, kryesisht ekuestro. Me sa duket pasioni për skulpturën do të vijojë në familjen Papa, pasi edhe vajza e Besartit dëshiron të ndjek të njëjtën rrugë.